I akuzuari kryesor i të ashtu quajturit skandali pergjimeve në Kosovë, kreu i grupit parlamentar të PDK-s, Adem Grabovci, ka thyer heshtjen duke i bërë thirrje prokurorisë të krye jetime mbi pergjimet e publikuara në media. Duke folur në kuvent, deputeti Grabovci tha se përpjekja për punësimin e votuesve nuk është një vepër penale, por një zbatim i premtimeve zgjedhore. Nëse është vepër penale, nëse është krim për të kontribu për të hapë vene të punës, për të punësuar njerëz, unë atëherë kërkoj nga drejtësia të ja ku jam edhe unë jam i gatshëm të përgjigjem. Por të gjithë ne këtu pa përjashtim, kemi marë obligim dhe mi bërë deputet duke premtu elektoratit tonë, votuzve tonë, hapje të vendeve të reja të punës. Ndërsa homologu i ti në radhët e vetëvendosjes Glau Konjufca, tha se nga përgjimet u pas dhe Grabovci, është dora e zgjatur e Arshim Thaçit, në atë kohë kryeministër dhe Kadri Veselit, ish kreu i shërbimit informativ. Adem Grabovci është dora e zgjatur e Arshim Thaçit dhe Kadri Veselit, të cilët janë tre këndshi kryesor që Republikën e Kosovës e kanë kthyer në plaçk dhe në pushtet personal. Adem Grabovci të bën edhe prokuror të shtetit me dasht. Adem Grabovci e regulon drejtësin me fjallë tjera e knaq shkrejt. Këta njerëz e kanë këthyë Republikën e gjithve në pushtet të disove dhe për përfitimet pak njerëzve. Ky shtet aktual është privatizuar nga klani Prëntë. Të mërkurën krye prokurori Kosovës Lumnezi tha se skandali pergjimeve i publikuar nga portali insider.com është një çështje e mbyllur pasi ajo është hetuar më parë nga emisioni Ulex. Por kreu i organit të akuzës nuk përjashtoi hapjen e hetimeve për Grabovcin nëse dalin në dritë prova të reja. Në telefonatat e përgjuara të siguruar nga insider.com, Adem Grabovci dyshohet se ndikon në punësimin e drejtorëve në administratë, shefave të policisë dhe emërimet e gjyqtarëve dhe prokurorëve.